Isa Mustafa duket i vendosur në synimin për të kërkuar postin e kryeministrit dhe këtë e ka legjitimuar edhe zyrtarisht te strukturat e partisë së tij. Kreu i LDK-s Mustafa ka marrë mbështetjen edhe të kryetarëve të degëve të kësaj force. Në mbledhjen e pasdites së drejtuesve të LDK-s, krerët e degëve konfirmuan mbështetjen e tyre për kreun e partisë që ai të drejtojë ekzekutivin në mandatin e ardhshëm. Von qendrimin dega LDK-s Deçan. Qëndrimi është Qelia Demokratike e Kosovës ta udhëheqme qeverinë e vendit. Kem kandidatin për kryeministë zoti Isa Mustafa. Jo, nuk ka dilemë, zoti Mustafa në çdo degë dhe në ndegë, tek i sigurt. Në herët edhe vet Mustafa përmes një postimi në Facebook shprehu qëndrimin e tij të palëkundur që sipas tij imponohet nga momentet e reja. LDK mbetet konsekuente ndaj partnerëve, por po ashtu momentet e reja imponojnë nevojën për sjellje të re, në mënyrë që Kosova të ketë kuvendin dhe qeverinë e ditëtashme. Këto dy ditë LDK do të mbajë takimet e nivelit më të lartë partiak dhe do të vendosë të ndihmojë që vendi ynë sa më parë të ketë institucionet e saj demokratike në harmoni të interesave të qytetarëve. Mirë po edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës nuk tërhiqet nga posti i kryeministit, që sipas marrëveshjes së 10 qershorit mes LDK-s, AK-s dhe Nismës, i takon Ramush Haradinajt. Ne jemi që të zbatohet marrëveshja e arritur më 10 qershor në mes të liderëve të subjekteve politike. Pasoja do t'i bartë subjekti i cili e prish marrëveshjen. Megjithatë, vendimi përfundimtar i LDK-s pritet të merret këtë të mërkurë në mbledhjen e këshillit të përgjithshëm të partisë.